Parlamenti i Kosovës dështoi të miratoj vendimin e qeverisë për të shpallur gjendjen emergjente të furnizimit me energji elektrike. Votimi i cili nuk u mbështet nga partitë opozitare synon që të lejohet qeverisë të marrë masa për vendosjen e kufizimeve në furnizim me energji për konsumatorët dhe vendosjen e detyrimeve për ndërmarrjet e energjisë. Opozita tha se me këtë vendim qeveria po synon të legalizojë ndërprerjen e energjisë elektrike për qytetarët dhe kritikoi atë për mosveprim të mëhershëm në përballje me krizën energjetike të paralajmëruar qysh në fillim të vjeshtës. Pavarësisht se fojnë për krizën e sotshme energjetike, po për pishin e tualani edhe brezave dhe qeverive të më parshme, ka një fakt që se ndryshoni dot. Para se të vini unë për shtetë, qytetarët e Kosovës kam pas dritë, ndërsa ju i rikthyet sërish në derë. Jeni ju që pas më shumë se 13 vitësh e kthyt Kosovë formulën e reduktimeve edhe të restriksioneve të rrymës elektrike. Qytetarët e din dhe po e shohin për këtë çardhje, këtë qeveri, jo vetë pse po dëshmohet e paaft për ballë krizës, po edhe pse po janë të papërgjegjshëm për ballë përgjegjësisë. Një kryeministër, ani pse me profesion inxhinier, ka zgjedhur populizmin si jetë, po flet masave militante të tij. Kjo tani është më shumë se patiduri, është krizë. E ti, e qeverisë e ti, e së këndemi e gjithë vendit që aje e driton. Sepse jam i bindër sa i du t'a di, e nëse nuk e din si inxhinier, ta kthej diplomën me njëherë universitet, se rryma, çmimi rrymës kontraktohet, rezervohet. Çmimet fiksohen. Deri më sot nuk po shohim askund ndonjë veprim, ndonjë strategji konkrete, e cila do të zgjellte këtë problem. Dhe kjo, në fakt, po del që është shumë e natyrshme për këtë qeveri, sepse e njëjta që nga krijimi i saj, asnjëherë nuk ka pasur në qendër të vëmendjes qytetarin dhe nuk e ka asot, kur qytetarët tanë po mbesin pa rrymë në këto temperatura të ulta. Por zyrtarët e qeverisë tanë se situata është rrjedhoi shtimit të konsumit të energjisë, pa mjaftueshmërisë së prodhimit të brendshëm dhe krizës globale energjetike. Gjendja emergjente, thatë, në rajon është shpallur më herët. Shtetet tjera e kanë shpallur gjendjen më herët sepse janë prekur nga kriza më herët. Shqipëria nuk është ekspozuar nga importi më herët. Kriza nuk ka lind në Kosovë, është prek e ka prek Kosovën e fundit për arsye se deri vonë ne kemi arritur që konsumin ton ta mbulojmë me kapacitete vendore. Nuk kemi mujt na me shpallë krizën para 3 muajve, edhe kemi mujt, po kur gjithë s'keshme bo me atë punë, sepse në atë kohë kemi qenë duke mbuluar konsumin ton me prodhimin ton. Kosova po përballet me përkeqësim të situatës me energji elektrike dhe temperaturat e ulta kanë shtuar nevojën për importim të sasive shtesë të energjisë që Kosova nuk i përballon dot me prodhimin e saj. Qeveria ka ndarë mjete financiare për të mbështetur korporatën energjetike të Kosovës për të importuar energji elektrike, ndërsa ka arsituar ndërprerjen e energjisë me kushtin që të mos rritë çmimi i energjisë elektrike për qytetarët. Kosova përmbush shumicën e nevojave të saj me energji elektrike nga dy termocentrale, të cilat shpesh edhe dalin jashtë punës për shkak të vjetërsisë së tyre. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.